Po takohemi të dashur miqtë e emisionit Familja Jon. Mirë se po ju gjejmë edhe këtë të diel, si çdo herë tjetër, bashkë me juve do të ndajmë shumë informacione rreth shëndetit dhe tema interesante që kemi përgatitur bashkë me të ftuarit tanë. Gjithmonë tema të cilat ju na shkruani, tema të cilat janë shqetësimet tuaja ditore të rutinës suaj, ato që dëshironi të merrni përgjigje nga ekspertët e fushave të ndryshme në studion ton dhe të gjitha pyetjet që ju i dërgoni dhe të gjitha dilemat që ju i keni, ne mundohemi t'i sqarojmë dhe t'i elaborojmë në studion me mjekët dhe ekspertët e fushave të ndryshme, qofshin ato shëndetësore apo sociale. Sot në pjesën e parë të emisionit do të flasim për lëkurën dhe shëndetin e lëkurës, do të fokusohemi tek aknet dhe llojet e akneve, trajtimin e tyre. Në ndërkohë në pjesën e dytë do të flasim për alergjitë sezonale. Tashmë jemi edhe në pranverë dhe sigurisht mund të manifestohemi me alergji të ndryshme, andaj edhe kemi zgjedhur që të bisedojmë për alergjit një herë, edhe të gjithë besimtarëve të fesë islame, i urojmë agjërim të lehtë dhe të pranueshëm, meqense jemi edhe në muajin e shajtë të Ramazanit. Faleminderit shumë për marrë dhe për mua këtë urim. Shëndetësh, faleminderit shumë. Për të gjithë ata të cilët agjërojnë dhe para se me fillu, duhet ti falenderojmë edhe ata që e mundësojnë emisionin ton Familja Jon, që është gjigandi i ndërtimit tregtia me lagjen e re Kodrina, e cila po ndërton një ambient fantastik për të jetuar. Lagjen Kodrina, e cila në qoftë se ju vendosni të jeni banor të kësaj lagje, atëherë mund të hyni dhe të kontaktoni me tregtin dhe përfitoni garazhin edhe podrumin falas. Po, është dhe United Hospital, një prej spitaleve më moderne në vend, e cila përveç teknologjisë dhe pajisjeve shëndetësore më të avancuara që ka sjellur në tregun shëndetësor në Kosovë, po ashtu ka kuadër të mjekëve të spikatur të mirë dhe të cilët janë në shërbimin tuaj 24 orë. Nuk keni nevojë të shkoni të marrni shërbime të ndryshme në vendet të jashtë Kosovës, kur tashmë United Hospital ju ofron të gjitha këto shërbime. E tash është koha për një prej mikeshave të mia që unë me shumë kënaqësi ndaj çdo temë, çdo pyetje dhe përgjigje me të është shumë e vlerë sepse mësojmë shumë nga mikesha. Tash të fundi është jotja shëndet. Është doktoresha Shkëndije Dobruna me cilën do të flasim për akne. Të ftojmë doktoreshën. Faleminderit shumë që ka ardhur doktoreshë, presim në studio. Gjithmonë kënaqësi me të pas. Faleminderit gjithmonë për kënaqësi me që faleminderit shumë. Kur thamë në mikeshe, kam fjallin sepse shikuste vlerësojnë shumë thjeshtësinë e mjekëve kur vinë, edhe kur janë të qartë edhe i kuptojnë me termet që i përdorin. E një ndërta, jeni edhe ju, doktoresha Shkëndije, që çdo temë që kemi trajtuar bashkë, qofshin ato smundje shumë të lehta, qofshin edhe kancerin e lëkurës, gjithmonë ka qenë shumë e qartë dhe nga emisioni me juve kemi marrë shembuj, kemi shku te mjeku, kemi diagnostiku qoftë probleme të ndryshme dhe kjo është ajo çka i duhet emisionit tonë, se ne punojmë në vendisem. Kështu që faleminderit shumë. Faleminderit për ftesën, edhe qëllimi i çdo interviste imi apo edhe bashkarisht me ju është që këto sugjerime, këshilla të mrinë, të jenë të qarta për popullatën dhe të mrinë në vesh të atyre që duhet. Natyrisht, nuk është emision që bëjmë diskutime shkencore, po mes mjekëve, kështu që duhet me qenë edhe gjuha, mendoj, edhe këshillat me qenë sa më afërt apo sa më praktike për shikues. Aknet ka qenë një kërkesë e kamëshme që na kanë shkruar shikuesit tanë edhe lexuesit e portalit Familja Jon. E kemi lënë kështu edhe pak derisa janë mbledh shumë pyetje për këtë temë, se si duket është shqetësim shumë i madh kështu në përgjithësi. Po, aknet janë të shumta. Do më thonë, shumica e rinis, do më thonë, prej moshe 10 vjeqare, dhe në 18 vjeqare, do më thonë, kalonë për periudhen me akneve. Po, kjo nuk, akne nuk dalen fish dhe në moshe 18 vjeqare. Ka, do më thonë, një numër i caktuar me dhe në moshe 25, po edhe matutje. Do më thonë, ka njerët të cilët gjithë jetën balafaqohen me akne. Ne nuk kemi statistika me zveti, po nisemi nga statistikat për shembull amerikane, që 80% të popullatës së re ka akne. E re, po. Do më thonë, gjdo mund me paramenu që vetëm 20% nuk kanë, nuk balafaqohen. Për që është një problematik shumë e shprehur, edhe shumë shqetësuese, sidomos pse i prek moshat kur ata janë aq të ndishëm. Edhe kanë çrregullime, kanë domethënë edhe në personalitet, edhe në besim në vete, aq, kështu që a vlen për të dy gjinit kjo përqindja doktorisht? A e dominojnë femrat? Mashkujt e dominojnë. Po, mashkujt e dominojnë. Nuk e prita këtë përgjigje. Po, jo, meshkujt e dominojnë, edhe pse
Tek femna qërgullimet hormonale janë më të shpeshta, po prapë meshkut. Tani nuk ka, ndoshta ndodh që edhe meshkut janë më pak të kujdesshëm, do më thonë. Okay. Edhe nuk janë aq të kujdesshëm edhe ndaj ushqimit që e marrin, që është edhe një prej trigger, një si inicus, do më thonë, i akneve. Po, doktore Shëndriti, zakonisht para emisionit e bën një pyetje për shikuesit tonë, edhe pikërisht kjo përqindje që ti e përmende. Po, e kemi vendosur një pyetje, realisht ku kemi pyetur edhe audiencën e portalit Familia Jon, që regjia po na ndihmon edhe në dalje. Pyetja është në cilën moshë keni pasur apo keni probleme më shumë me akne? 33% të moshës 15 deri në 18 vjeç, 28% të tyre janë përgjigjur nga 18 vjeç deri në 20 vjeç, 22% nga mosha 25 30 dhe 17% të anketuarve janë 40 deri në 50 vjeç që kanë probleme me akne. Të dy gjinit janë të përfshira në këtë sondazh. Ai ka për ai ke prit këto rezultate, këto mosha? Jo aq. Domethënë kisha prit që mosha 15-18 vjeç kishte më qenë, domethënë kjo mosha që ka në përqindje më të madhe. Po, të bazohemi se atë sa janë përgjigjur tek ne. Tash kjo është 24 muaj, po. Kjo na tregon që domethënë që aknet ka deri në moshën 50 vjeçare. Po, megjithëse ishte një më pak persona që janë përgjigjur, tash këtu nuk mund të bazohemi edhe për shkak që Instagramin më përdorin ashta më pak kjo mosh ose nuk e di, por prapse prap edhe studimet që lexova thanë që moshat e reja janë ato që kanë më shumë. Po mu po vjen mirë që janë kyç edhe moshat e vjetra dhe që po tregojnë që domthon ata vujnë nga aknet. Derisa moshat e reja janë natyrisht është koha ku më shumë ka akne, sepse domthon është periudha kur hormonet janë çrregullume, kur komponenta trashëguese është domthon elementi që vjen në shprehje mu në atë kohë, edhe kontrollimi i tyre dhe domethënë edhe trajtimi i tyre është më i pakt. Sepse shumë nga prindër edhe nga familjare konsiderojnë që duhen mu mjekus janë të moshës. Edhe domethënë është e koha që është shumë shqetësuese. Pastaj vin këto mosha mbi 18 vjeçare, të cilat 18-25 është edhe tek ta trashëguese, do më thonë 1%, të cilët, do më thonë, komponente trashëguese kyçën edhe trigger tjerë. Për shembull? Po, trigger tjerë janë hormonet, do më thonë, edhe pse, dhe në moshën 18 vjeçare ti pret që hormonet duhen të jenë stabile, që bën që një numër i atyre të moshës, pubertetit të ndalen aknet, po, në numër i tyre vazhdojnë po flas për aknet e trashëgume, vazhdojnë deri në moshën 25 vjeçare. Këto aknet e trashëgume do të thotë që janë çrregullime hormonale. A shfaqen në pubertet njëjtë apo shfaqen në pubertet edhe vazhdojnë deri në moshën 25 vjeçare. Edhe kemi till që domethënë në pubertet nuk kanë pas ose kanë pas shumë pak, tek mas moshës 18 vjeçare janë përkeqësu. Atyre kemi çrregullim hormonal. Është patjetër çrregullim hormonal. Edhe kemi pasaj moshat e shtyme, që mund tjetë çrregullim hormonal, po mund tjetë edhe probleme tjera. Probleme tjera mundën me qenë metabolike, kanë probleme me tretje, do më thonë... E përmandit edhe ushqimin? Ushqimi pa tjetër është si trigger. Do më thonë ushqimi i cili gjatë metabolizmit shëndrohet në sheqer, ose ushqimi i cili është sheqer. Do më thonë ushqime që ka përbajtje shumë hormone. E tash çka prej ushqimeve s'ka hormone? Do të thonë është një inicius i akneve, i procesit të zhvillimit të akneve. Kështu që po pajtona me këtë gjërsin e grupit të moshës cilin kanë akne. Ndërkohë me që e përmendë që ndikon ushqime, jeta që bëjmë, pse fokusohemi gjithmonë me trajtim ose e vuajmë prezencën e akneve në fytyrë, kur aknet mund të shfaqen edhe në pjesë të tjera të trupit, apo? Po, shfaqen në kri, në gjoks, në shpinë. Po kemi edhe disa akne tjera, ato janë akne tepër të mundimshme, që janë akne në sjetulla, akne në regionin inguinal, që fatmirësisht janë numër të vogël, po aq janë të rënda, sa pacientat vujnë shumë.
edhe na e me te, se gjitha ato ndjenjat atyre, do më thonë nuk jemi edhe na, do më thonë indiferent ndaj vujtjeve të atyre pacientëve. E kjo paraqitja në zona të ndryshme, a varion edhe për nga mosha, sepse në moshën e pubertetit kemi vrejtur që në fytyrë shprehen më tepër, ndërka që në moshat më të shtyra ose letemi mesatare. Paraqitja atyre përmendet që është në shpinë, në krah, gjoks. A varion kjo prej moshës apo prej problemeve që vijnë pas pubertetit? Jo, shumica kanë edhe, do më thonë, vetëm edhe në trup, edhe në edhe në fytyrë. Ndërsa grupi i më të mëdha moshave, më të shtyme, janë ata që kanë akne në sjetulla dhe në inguinum. Po të gjitha këto trajtohen me metodat të ndryshme, që çdo lloj i akneve ka trajtimin e ndryshëm. Çdo njëra e ka provokusin e ndryshëm. Prandaj edhe bëhet hulumtime. Hulumtimet bëhen, do më thonë, duke e detektu, do më thonë, provokusin. Fillimisht shkohet nga ajo që ti eliminojmë ushqime që janë provokuse, njëkohësisht me trajtim lokal. Pastaj, te disa rase, kur janë rase ma të shprehura, me njerë fillojmë, bëjmë hulumtim në drejtim të, do më thonë, të kërkimit, të problemit hormonal, problemit metabolik, apo dhe ndo një fokusi tjetër që mund tjetë, edhe natyrisht me identifikimin e problemit, natyrisht, ne kemi është ma lejtë. Po, absolut. Sepse, do më thonë, atere luftohet, që gjithë atere shkoj me në punë ekipore me mjekun, për shembull endokrinologu kyçet, nëse është problem hormonal, gastroenterologu kyçet, shpesh kyçet pediatri, apo ton këtë varësisht edhe nga moshat ose Po, doktoresh, ne për pak do të flasim edhe të gjitha llojet e akneve, sepse nuk është një lloj akneve dhe ai duhet trajtohet, por janë disa lloje. Por para se dalim te ajo pjesë, po duhet të di cila pjesë e fytyrës është më e ekspozuar ose më e atakuar prej akneve. A është balli, a janë pjesa e faqeve? Balli, te zona, do më thonë, balli, hunda dhe rreth gojës, është pjesa e cila shumica kanë, sepse është pjesë që zakonisht në një lëkurë të ndyrshme, ka mas shumë të gjandra ndyrore. Edhe, do më thonë, edhe nëse nuk ki rregullim hormonal, po ushqimi jo i duhur, streset, gjumi i vanshëm, do më thonë të tritë, gjumi pasorës 11, këtë e bënë këta me qenë person jo stabil, do më thonë, aty në ju, do më thonë, personat që nuk e bëjnë gjumin e duhur, që hajnë shumë ambël, po që janë manevrik ashtut, atyre prodhohet shumë a shumë yndyra, edhe shtrëngohen poret prej stresit edhe prej pagjumësis. Pastaj, këtë kjo stili jetës ishtin me prodhu adrenalinën ma shumë. Tani, adrenalina bën njëtën, pra rritë prodhimin e yndyrës edhe e shtrëngon polën, që janë dy elemente të krijimit të aknës. Edhe, prandaj, do më thonë, një prej këshillave është gjithë një gjumi para orës 11, që ata janë më të qetë, do më thonë, edhe reagimet i kanë më të pakta. A kuptom? Ushqimi sa më pak me ëmbël, me sheqer, sepse ai bën pak më hiperaktiv. Edhe unë pak në mënyrë miqësore, në mënyrë më kështu si shok, po, i them, edhe aknet e dojnë sheqerin, se rritën më shumë. Është një mënyrë që thjesht përpisha ti... Me ka dhu që aty është shkaktori kryesor. Me mbajtën mend atë çka po e flasë, sidomos të rritë. Do të këto janë disa shprehi që i përketsojnë aknet e te zonës. Po nëse kemi, do më thonë, edhe në pjesën anësore, atyre kemi të bëjmë me problem hormonal. Nëse janë të kyçuna rreth gojës, edhe ku do tjetër jo, mund të jenë, do më thonë, edhe aparati tretjes, apo infekcione, fokuset tjera, të cilat i provokojnë. Kështu janë edhe një tregues të... Po, që neve na orientojnë, me njerë nga ta bëjmë hulumtimin. Po, Bileshëndrite i ka lexuar më herët një studim... E pa me disa fakte rreth akneve, apo paraqitjes së tyre në trup, ku varësisht prej vendit të paraqitjes akne, tregojnë edhe problemin apo sëmundjen e caktuar që mund ta ketë organizmi.
Po, qëndron, po nuk është as strikte ndame. Po, na orienton sa duku do... Po, dediko, po, na orienton. Për shembull, thonte që pjesa e mjekrës është më shumë e problemet hormonale. Hormonale është edhe pjesa ansore. A, ansore. Po, këtu mundet me qenë edhe e tretjes. Edhe tretjes. E çka më erdhi shumë interesant është ku te pjesa e hundës të regoj ke probleme me zemër. Nuk e di a qëndron. E ki ende fotografi? Po, vetëm po. Nuk e di a qëndron apo jo, mirë po, më shumë interesante. Shiko. Dërgoja regjist lutë në shëndrit, në seri në vendosë dhe në dalje. Okay. Po, doktorish, pjesa hundës zemra? Zemra, kjo mundet me qenë vështë moshat e shtyme. Mm-hmm. Edhe me ndërsy. Do më thonë, mundet me qenë ajo ma shumë është e tipit të rozacis. Interesante kjo me ta sucu, do më thonë, nëse nuk gjindë në shkartofit, nuk është shumë, nuk shëndra në 100%. Një studim i cili ka zgjedh një numër, po nuk është bashkë dëshmume që ka të bëj me zemër. Interesante shumë. Po, studimet të tila mirë është i përcjellin, por zakonisht është mirë të konsultohemi me dermatologun, mjekun ton. Sidomos sa e ndjeshme është lëkura, se është edhe organi më i madh në trupin e njeriut. Unë do deshta me pyet, para se me dalë të trajtime të përgjithshme të cilat bëhen, në tre kemi të ndryshëm scrubs apo larje pastrush, kimikate të ndryshme që përdoren për fytyrë. Ajo lufta me madhe që njerëzit në base përjetojnë me aknet është nga cmimi me duar të tëre. Po, shumë për tjemi. Sa duhet i prekim aknet, a duhet i prekim aknet dhe a është mirë që të dezinfektojnë me alkohol? Shiko, aknet zuhet prek. Fare? Jo. Do më thonë, vetëmja mënyrë e prekis aknet është në mënyrë profesionale. Do më thonë, profesionisti, shëndetësor, duhet i nga smoj ato. Sepse, do më thonë, gjatë zakonisht i prekin aknet që kanë qelbë. Do më thonë, nëse ka arritë, do më thonë, qelbi mu formu me një folikull i cili është plot aty me yndyrë, me djers, me bakterje, edhe është kriju një murë rreth saj. Edhe, këtë që ka është e nevojshme, është mu qelë rruga që qelbi me dalë. Profesionisti e din si ta qelë. E din kanalin. Po, e nëse, do më thonë me thoj, që naturisht jënë pa pasë, dhe nëse i pason disa, do ata kanë bakterje. Ti e ndrydhë, pak, do më thonë me dhunë, e qetat një pjesë qelbit, po që e dhuna që e bon murin e folikulit të inflamum, do më thonë ka me që regullu. Edhe ka me, do më thonë si me dëmtu një mur, të shtëpis, nuk sanohet. Edhe kja ka shumë pa mundësi të sanohet në mënyrën e duhur, edhe len devijim, len mundësi të krijimit të fistulave, a vukton edhe lënë cikatriks. Po, ajo që është ma e keqja. Cikatriks janë shenjat për publikën? Shenjat, po. Edhe nëse shenja, do më thonë, nuk imbetet shenja kuqe, po ma vonë kam imet një dhe kafe. Një dhe kafe. Gjithësësi, po një shenjë do të imbetet. Që pastaj duhet tretman kretësisht tjetër për atë një onë. Tretmanit që ndo njerë është i pa mundun të trajtojnë. Puna e alkoholit? Alkoholit nuk përdoret. Mund të përdoret, do më thonë, vetëm nëse është nga profesionisti. Dhe profesionisti nuk e lynë kresë fëtyrën më alkohol, e lynë vetëm vendin. A putonë se alkoholi, do më thonë, e dëmëton. I dëmëshëm, po. Po, si do mos është shtresa si përfasorit e lëkurës. Po, e kemi atë fotografin që shëndriti na përmendi pak me e shkosa për kurishtje të shikuesve. Do më thonë, mund të gjenë edhe në... Në balë thuet për stomakon, për mëlqin, për... Të pjesa të zona është stomaku zemra, në ndërsy janë mushkrit, janë zorët, mëlqia, veshkët, stomaku dhe zemra. Po, si që tha edhe doktoresha shëndrit. Edhe pjesa, po është me është pjesa hormonale apo organeve të genitale që mundet me pasistimi. Kështu, dëgjo, nuk është e thonë në këtu me qenë kretë lidhe me akne. Po, lëkura është, do më thonë, një pasqyrë e problemeve të mbrendshme. Që ti për zemër mundesh me pas një skuqje,
do më dhënë hund, që të orientojnë, nuk është e thonën me qenë akne. Akne, gjithësit. Ndryshimet në lëku. Po, se sinjale dhe mund të quaj. Doktoresh, ne ishim shku të monitorja dhe ishim spjegu llojet e akneve, sepse të gjitha ata shikues që po na ndjekin, se domos faza e moshës së pubertetit, që kanë momentalisht probleme, duhet ta kuptojnë nga lloje se si do t'i shpjegosh ti, mos e kanë njërin prej atyre llojeve, edhe se si trajtohen secili prej tyre. Të shkojmë tek monitori. Shëndrit ti mund të na... Unë vendin e doktoreshës. Ok, no, do të shkojmë me fotografit një mbas një me radhë, që t'i shpjegojmë se cilën. Po, kjo është një ndër fotografit e para, doktoresh, edhe po e shohim edhe shikuset mundër me pa. Ky lloj çfarë lloj akne? Po, këtu janë akne papulopustuloze edhe nodulare. Domthonë shifet që ka edhe cikatriciale. Domthonë këto janë akne të cilat lojnë shenja. Patjetër se janë tepër të inflamuame, domthonë gati që janë të lidhura njëra me tjetrën, kanë qelb, kanë skuqe, kanë hipertrofi, këto janë krit noduse që janë disa janë buta, domthonë me qelbu disa janë shumë të forta. Prandaj edhe nuk mjekimi i tyre nuk është i lehtë. Të cilën moshë faqen më shumë? Gjitha moshat. Atë gjitha moshat. Të gjitha moshat. Po, po fatmirësisht jo moshat, sepse kemi edhe 10 vjeç me akne dhe 12 vjeç. Po fatmirësisht janë mbi moshat 14 e sipër. Po. Po. Ndërkohë çka kush e shkakton këtë lloj të? To janë domthonë në një lëkur me predispozitë gjenetike të reagojnë. Patjetër gjenetika është këtu numër 1, po edhe është lëkur domthonë akne të patrajtuara. Se që ndonë me ta e mbet, kështu... Po, kur vinë të natë në një fazë, në unë e di që këto duna mi mjeku, duna me hullumtu provokusin, po. Duna me andru mënyrën e jetesis të shqyrit kret, po e di që ky ras do të ketë shenja. Pra ndoj të ndoj që njerë me izbut këto, do mdo me ndalë këto akre, edhe me fillu me njëherë në trajtimin e... shenja dhe nëse janë shumë të ri, sepse deri sa janë shenja të reja, reagimi në tretman është shumë i mirë. Okay. Po, nëse tash në këto shenja, do më dhënë këtë bazë me shenja prap dalin akne të reja, atyre është shumë problem, ose e pa mundu të trajtojnë në mënyrë si që dojmë na dhe si që dojnë pacienti. Doktoresh, a përdorin këta diçka? Ndo një kremë ose diçka gjatë ditës kur janë... Po, ka raste që përdorin edhe mërziten, sepse mendojnë që du të hiqen brenda mujit. Akne nuk hiqen brenda mujit, nuk është infekcion. Ajë, se një infekcion hiqet për një javë, dy javë. Këto janë akne, këto janë kronike, zgjasin, pra ndë edhe mjekimi duhet zgjatë. Po duhet fillohet me, do më thonë, mjekim lokal. Po. Ndërko filloj me tretmane të buta, se këto nuk gudzon të ndrydhen, do më thonë, nuk gudzon një tretmane të posaqme qetsuse, pagryse. Po. Edhe duhet të hulumtojmë. Kush për shkak të? Po, ka raste që filloj me njerë me antibiotik. Po. Pse? Edhe pse na jemi kunder antibiotikve. Po, po. Po imagino sa qelbi është në këto akne. Këtë kjo qelbi... Mësia infekcionit është të madhe. Lëshon toksina, helm. Edhe nëse ti me muj mbanë toksina në vete, natyrisht që nuk është shëndetshëm. Pra ndaj, kur vje dite zgjedhja, zgjedhe me dhe antibiotik të japë. Në rastet të caktuara. Ndërkohë, shkojmë një... Sara, para se me kalu më falë. Dim që lloji i tillë i akneve krijon edhe komplekse shumë të njerëzit. Sidomos femrat përdorin makiazh, apo shërk, si thonë. A e dëmton ajo këto lloj akne? Kur të dëmton, sepse i mbyll poret. E një prej faktorëve, po faktorëve. Ashtu tretmani nuk do të ketë as sukses. Edhe është se në mënyrë të pavetdijshme, ndonjëherë edhe këshillat gabueshme nga kush i marrë, nuk e di, qesin mbules, domethënë pudrat njom pa çit bazë. Fare. Okay. Une, kur filloj mjekimin, i lejoj për një kohë me përdor këto do më thonë, pudrat, kalu, po, po deri sa ta shofin efektin e terapisë, edhe mandi gradualisht, kalojmë, do më thonë, në krema tjerë, kalojmë në krema kundër diellit, do më thonë, baza, mandi kremi kundër diellit që ka pak ngjyrë, sa do ku do mja jopë një farë vullneti, po, do më thonë, që mu balafaqu me problemin edhe një po, mbules të letë ashtu që ti jesh me vazhdu jetën sociale. Shkojmë me një lloj tjetër të akneve, e lusë dhe regjit me ma vendosë dhe ekranin atje. Okej? Okay?
E, këtu janë oknet komedon, edhe paska dhe komedona dhe cikatrikse. Do më thonë, kjo është veç një asje. Komedonet janë mitiserat, janë pikat e ziza, që kanë edhe moshat e rria, shumë të rria, mund të fillojnë edhe nga mosha 10 vjeçare, po kanë edhe moshat shumë të shtyme. Edhe... A bëhen këto kryesisht rreth hunës, mjekrës, apo? Po, mund bëhen edhe vesh, po edhe në gjithë sipërfaqen e fytyrës. Edhe sa ma shumë që rritet kjo mitiseri, e zhvillon këtë një vrim. Prandaj, këto du të fillon sa ma here të trajtohen, me tretmane dhe me kremat e duhur. Po këtu po shofim edhe cikatrikse, do më thonë këto shenja që janë. Janë kriju për shkakt akneve të ma hershme. Do më thonë, këj person i ka dhe cikatrikset e ma hershme, plus vazhdon të ketë edhe komedonet, sepse nuk trajtohet në mënyrën e duhet, nuk e mirë në banë në lëkure. Këto komedonet ose pikat e zeza që i quajnë, mitisera, populatat, si do që i quajnë në ata që po na shikojnë, si trajtohen, a kanë disa seanca, a largohen me një seancë, a mbesin të hapura poret kur largohen? Po, poret mbesin të hapura. Që ta duhen sa ma shpejt me fillumi trajtohen. Momentin që vren, prindi e vren që fëmija ka komedonë, këto mitisera, duhet filloj të... Ma tipik të moshat e reja, duhet të filloj të trajtoj me kremat e duhet, ose me maska mjekësore. A u guptom që ndo njerë ja letësojmë, që mësë mu përdorë zhonat kremi, edhe do më thonë me përdorimin e kremit, janë kremat me përmbajtës komedonolitiki, do më thonë i shkrin komedonat. Edhe i shkrin edhe vazhdon, do më thonë, duke pengu kryimin e tëne, duke prevenu kryimin e tëne. Që me mirëmbajtjen e duhur, këto... Të largohen gradualisht. Po, mund të bëjmë një tretman. A një tretman. Po, sa shpesh ju të regoj edhe mënyrën si me e bo prindi vetë, do më thonë, po. A nga të regove shkurt për shikuesit, t'ja dhajmë një këshirë për shemë? Po, shiko, unë po duhet me ditë qëfare janë. Qëfare janë, për shemë këto? Po, këto mund do pëthon me përdorimin e kremëve të duhur, edhe në që thashe shkrin mitiserin, me pasrimin e duhur dyhe në ditë, unë i sugjeroj prindit që ko mas ko, përshkak se tretmanet, dojnë ko, dojnë lek, do më thonë, dojnë pagullë, atë ju sugjeroj që të marin unazën, edhe në pjesë të hundës, për shembol, me unazë, po të shtypin. Do më thonë, atë nuk mund të... Jo me dëmtu, jo rëndë? Jo, nuk mund të, do më thonë, të hekin kretë, po barem e minimizojnë edhe nuk e lejojnë mu zhvillu atë sa ta zhvillu të porja, po, ajo vrima. Që mund të bëjnë ko bas kohë edhe njëherë në 3 mujt vinë barem një konsult të shofim, po, a njëherë në 6 mujt. Me theksu që këto pikat e zeza ose mitiserat nuk janë qelbë dhe mos tentojnë me i largu me metoda klasike, jo, këto nuk janë qelbë, është vështë qelizat të vdekura, po janë keratinocitet të cilat mbledhen se bashku me yndyren, me gazrat, me djersen, edhe bojnë atë masën e zezë, e cila shkon të zgjeru edhe me zgjerimin e saj, dhe zgjeron edhe poren. Ndërko, para se me dalë të fotografia tjetër, në tre kemi shumë maska që përdoren kusht e shtëpi e blejen shumë lirë. Si do mas ato të zezat që janë... Që ka qenë një trend, maska zezë, maska... Po, mund të përdoret për hunë, për shembol. Mund të përdoret për hunë, se ka personat të cilët, do më thonë, e përdorin vetëm në hunë edhe kanë vetëm në hunë. Po, puna është, lëkura është trash edhe toleron edhe gjithshka. Po, pjesë tjera të lëkurës mund të acerohen, mund t'i bëjnë kontakt dermatitë dhe të dëmtojnë. Puna dhe mjekra në fakt janë më pak të ndishme, sepse janë më të forta. Në ndërko, kjo pjesa këtu është... Ajo është më ndishme. A shkojmë një fotografi tjetër të një loj tjetër të akneve? Po. Po e shojmë edhe atje, doktorisht, në matë pasër, po. E këto janë akne keloida, jo, janë akne cistike, cikatriciale, pak edhe keloide. Qa në nënkuptojnë të? Cistike janë, do më thonë, akne arritet atë sa e bën një cistë madhe. Edhe ato, do më thonë, shpërthejnë, e shkatrojnë kretë strukturën për rreth, edhe si reagimi lëkurës mundet me kriju keloidi, që është një masë shumë e fort, e cila është të mërshme për mu trajtu, edhe lënë shenja shumë të këqija. Por trajtohet, apo?
Shumë vështirë. Shumë vështirë. Shenjat kanë me mbet, po na përpiqemi që me injektime, me laser, barem spaku t'i rafshojmë, të zbusim gjyrën e kuqe, edhe po ajo tekstura do të mbetet gjithë një si shenjë. Nuk do t'a keta teksturën që e ka si një vrim, plet, lekura, një kime, butë që delë, dhe më thonë, prap shifet si një shej cili mbetet. Po, të gjitha këto më falë, të gjitha këto akne që po i shpjegojmë, a e ka një fazë të zhvillimit nëse lajmërohen më herë, trajtohen më lehtë, si kur smundje tjera, përshamu këllo i akneve, nëse vjen fillim, sa po kanë fillu, a trajtohet më lehtë? Po, po, unë edhe prindve i them, sepse, do më thonë, varsisht nga nevoja, ne kemi nevoj me kalu në, do më thonë, terapit matë randë dhe matë randë. Tani, në kohën e fundit, përshamu në botë, jipe terapia biologike, që të ne asë për smundje matë të rezikshme nuk e disponojmë për të japë. Prandaj, përshamu, jipe terapi matë randa. Edhe zakonisht prindit, i thomë, shiko, po e për cilim, nëse, përshamu, gjdo e dyta, ose e treta akne, talen, një shek, shtot, atëre duhet me hinë terapi matë randa. Sepse, do më thonë, të njëri edhe terapia e rënd është tolerohet, se gjako në regullë, mëlqit në regullë, po, në më thonë, a i e përbalon terapin e rënd, dhe ma e pa përbalush me janë shenjat e këshia që lojnë aknet. Po, që mbesin në vazhdojnë. Unë e gjithë një jam në dakord, edhe me, do më thonë, bisin me printerit përpichemi që mos të kemi kësi raste. Po, vazhdojnë me një loj, a, deshte me pyt diçka. Po, realisht deshte me pyt diçka, sepse, po e shoqë që fotoja është nga një moshkullë dhe të zona e mjekrës. Po. Rritja e qimeve në një lëkur të këto raste, a mund të të me shkaktu prap një rritje të inflamacionit përveç kësaj së mundje? Po, e përketësan. E përketësan, sepse, si që thash, do më thonë, mbyllja porës është një hiperkeratoza, i themi, është një për i faktorve që e bën që buqrat të përketsohet. Një faktor i mbyllës është edhe vetë qimja. E nëse që e qime, do më thonë, hasë në një pot në penges, ajo e ndronë orientimin, po edhe mund të rritën në brenda lëkurës. Po, në brenda saj. Shkojme një tjetër fotografi, që kemi një loj tjetër. Po që doktorishe dhe atje e shikon një herë se këtu o shumë ofër drita për atë vëngon. Këtu e në akne miliare, këtu praktikisht janë vetëm yndyrë, folikuj me yndyrë, e cila nuk mundet për shkakporeve të mbyllura, nuk mundet dilet jashtë. A janë kështu në të forta? Po, janë të forta, edhe është shumë problem mu të rajtu, dikujt i zgjatë gjithë jetën, edhe praktikisht këtu mjekimi bëhet me kremra të fort të cilat gryjen, që gryjnë, sa ma shumë që gryjnë, rafshojnë ato që ka mundën me rafshu. Po, kremat e forta, duke i trajtu, këto mund të irritojnë lëkurën tjetër. Kështu që është pak, do më thonë, du të edukojmë pacientin në mënyrë që të trajtojnë të mëmbaj lëkurën e durë, ka nevoj për tretmane ko pas ko, tretmane profesionale, edhe natyrisht këshilla, për mënyrën e jetesis edhe të ushqimit. Se natyrisht një hiperproduksion, një hiperprodhimi i ndyrës është njëri prej faktorve që e kryon. Kjo loj i akneve, është i akneve që shumohet nëse prekim ose tentojmë ta... Jo, po nëse tentojmë ta trajtoni vetë, shenjat janë besin. Shenjat janë besin shumë të mbarë. Doktoresh, se po kyqem shpesh, po më interesën shumë, sepse shumë interesant edhe për publikum besoj është me interes. E dim që faktor të ndryshëm të akneve të cilat që ka këtojnë mirë, po, apo kaloj pak të larja e fytyrës. Po. Me që nëse është me rëndësi, sa shpesh duhet të lajmë fytyrën kur kemi gjendit të ndryshme të akneve, edhe me qka duhet të pastrojnë fytyrën? Ujtë të apo të vakët, edhe këto? Fytyra duhet të pastrojnë dyja në ditë gjithësesi. Po. Në do më thonë, në mramje pastrot përshka gazrave, djersës, papastërtis, bakterjeve që grumbullohen, viruseve, këpurdave, gjithë këto që lizat e vdekë, gjithë këto grumbullohen gjatë ditës. Edhe mramje, do më thonë, duhet të pastrohet mirë edhe të vendoset kremi si pas lojë të lëkurës, apo si pas problemit, i cili praktikisht vepronë sa na e flejmë. Pa, pa. Zgjosh më në gjesë,
tani prap duhet të pastrohet, sepse ato ndrime që i ka bo kremi dhe, do më thonë, po, që ka ndohë gjatë natës, do më thonë, djersitja, do më thonë, qelizat e vdekura, ato duhet të pastrohen para se që të vendoset kremi ditës. Në këtë ras vendoset kremi mjekësor, ose kremi hidrus për mimbajtje. Pastaj, do të vendoset kremi kundër diellit, te ata që janë të ndishëm edhe varësisht nga stin. Moti që, që është. Megjithëse dielli në çdo stin din ta dëmtoj lëkurën, në çdo stin edhe në ditë. Po, ajo është një temë tjetër që duhet po, ta diskutojmë. Se nuk dielli gjithmonë i ka rrezet her pas here të dëmshme, megjithëse ne themi të marrë vitamin D, po është një temë tjetër. Është vetëm vera, kështu është. Po, po. Jo, ajo çka deshta më unal me u lidh me pyetjen e Shëndritit është e shohim një trend viral në TikTok sidomos kohëve të fundit, pastrimi në ujë të akullit me copa të akullit për disa minuta si i kryrës. Si lloj krioterapie për fytyrë. Dëgjoj, pas ajo nuk është pastrim, ajo është tretman. Ajo është vetëm po, relax. Ajo është po, ajo është më relaksim. Është një për shembull tretman i njoftun edhe po, tash jo krioterapia. Po. Domthonë krioterapia është një metodë e cila është jashtë shumë e kushtueshme, domthonë e cila bën një peeling të lehtë, e bën një ripërtrirje të lehtë, një ngryrje okay. të lehtë ripërtrirëse. Ajo bëhet me krioterapi. Okay. A kupton? Po kjo me akull, domethënë po, është relax, një thjesht është relaksim, sepse te personat të cilët janë pak manevrik edhe ma me ankth, domthonë nëse ti për një herë qet kësi ujtë ftoft, e liron me një herë këta stresin, të rahunat e zemrës që të sohën, edhe ti je gjithsesi më i relaksuar. A u kuptu? Kjo më shumë qenë ka për nanën psikologjike, da temi. A shkoj me një fotografi tjetër? Po. Që kjo janë mitisera, domthonë komedonat që shfaqen të moshat e shtyme. Pa. Edhe shifet që ky ka një kohë më gjatë, edhe shifet vrima që i kanë mbetë, edhe këto që nuk janë trajtuar. Këto ngjyra? Kjo ngjyra pse? Kto janë po, pse janë të grumbullume? A shef grumbullume? Kjo domethënë është komedone, e cila kur grumbullohen tillë jep jo, një fenomeni që i themi e ka emrin favre rakushe. Okay. Edhe është te domethënë të moshuarit. E a trajtohet? A largohen? Natyrisht me tretman, po. Kemi raste kur vinë më trajtu, edhe po ka dhe raste që i mbajnë ashtu, se mendojnë që në pleqni nuk duhet trajtohen. Ndërko, po e përdori këtë fotografi, ky lloj lëkures, sepse janë disa lëkura që janë më të buta, më të ndjeshme, janë disa më të vrazhta. Po. A ndikon edhe ky lloj i tipit lëkures me prezencën e akneve, ta themi? Jo, kjo është një lëkure e cila nuk është rrujt nga dielli. A nuk është rrujt nga dielli? Ne i themi lëkure e bujkut. Okay. Ndonë e shef që si bon, si rudha, si katror. Mm-hmm. E tani me... Po, me trend... Ekspozune shumë në djetë. Po, me trendet e reja do të jetë edhe lëkura e solariumeve. Me. Sepse ashtu bëhet, po. I kresht solariumi mund të shkaktoj një gjendje të tilë. Po, flasim për këtë pjesë, jo për anën e mitisive. Po, flasim për elastozën e lëkures, po. Shkojmë një tjetër fotografi. E, këto janë, do më thonë, aknet papulopustuloza të njëri. Po. Që këshu fillojnë, do më thonë, po. Të mosha e pubertetit, do më thonë. Të mosha e pubertetit, do më thonë, të rrit, atyre. Pak të atire, skuqura, po. Pak me qelë. Po, po, edhe këto pat jetë duhet të trajtohen. Do më thonë, trajtohen shumë mirë me krema. Do më thonë, krema mjekësor. Edhe pastrimi o gjithsesi, po jo pastrimi me alkohol, as me sapuna, po... Me ujt... Mund tjenë sapunat posaqem, po me pastrus të posaqem, edhe me krema mjekësor, edhe janë krema për mimbajtje. Këj qëllimi është që kjo qelë këtu të trajtohet edhe të ruhet folikuli. Po, në forma asaj që mos deformohet edhe me lon shej. Kjo lloj lëkure duhet të mbrohet edhe prej diellit, sidomos sa janë pikat e kuqe, sepse pikat e kuqe në kontakt me diellin i bëhet baza për një ulla kafe. Jo vetëm te këto raste, por në përgjithësi fytyrën kur e pastrojmë, duhet me ujë të ftohtë, të vakt apo të nxehtë? Me ujë të vakt. Të vakt. Po.
Ndërkoha, rekomandon si dermatologë më shumë të pastrohet mirë me ujë të vakta apo me ata pastruset që janë treg të shumë që... Brusha, të ndryshme elektrike. Ujë i vakët vetëm nuk e pastron lëkurë. Nuk e pastron. Pa tjetër duhet. Për shemë, po, pa tjetër duhet. Fillimisht me pastruset. Po, me këto pastrus. Po. Po, mande e mire diçka prej gjelave ose nëse përdore qumshti. Për pastrim, atyre, unë ju sugjeroj që qumshti, ta hek, do më thonë, me i kapin edhe pa pastërtin edhe me ato pambukat, pastaj duhet marë peshqir me ujtë të nëzet. Peshqir me ujtë të nëzet? Po, edhe e fërkon. Do më thonë se në qatë mënyrë mund të heqësh pa pastërtin, pa ndo një gjelë, shkumus. Edhe masa saj që e bën me peshqir me ujtë nëzit, atyre mund të bësh me ujtë ftoft. Atë ftoft. Atyre me ujtë ftoft, dhe më thonë nëzit dhe ftoft, sepse në atë mënyrë të e bën edhe një masaj, e bën qarkullimin e gjakut, e rritë qarkullimin e gjakut, kështu që kur e vendos krema, aja përthithet ma mirë. Por nëse përdosh shkumus, dhe më thonë si gjela, apo shampo shkumus, atyre ujë i vakt. Ujë i vakt, mirë. Kjo është një këshillë shumë e mirë, që ta dim sakt, se si, edhe kjo nuk vlenë vetëm për femrat, kjo këshillë është edhe për të dy gjinit, sepse pa pastërti ditore i marin, pa më vazhdisht që nuk kanë make-up edhe gjemë të burat me shkujt. Definitivisht. A kemi edhe në një fotografi tjetër të lojeve të akneve? Po, këta janë akne edhe cistik, edhe janë kësi keloide, edhe cistike, po janë shumë, këto janë plot qelp, do me thonë edhe janë lidhë njena disa folikuj me zveti, edhe është e prishun e gjithë struktura e lëkurës dhe indit në lëkuror, edhe janë kryu edhe keloidet. A ka shkaktan dhimbje kja, po ja përshtypen se kur ka qelp, po, natyrisht dhimbje, pra ndër pastrim i tyne duhet me hapje, hapja len qelp, len nishej, po, po natyrisht duhet me antibiotik, duhet edhe me preparate tjera që e nalin tërsisht prodhimin e yndyrës, edhe përfundimisht pasaj shkohet në trajtimin e shenjave që kanë vetë. Edhe pse po duket personi shumë i ri, dhe me thonë këto mund të shpaqen në mosha të reja? Gjitha mosha. Ka shumë, kemi shumë gjinis mashkullore, sidomos në pjesën e qafës, që është mes qafës edhe kokës me këto... Këtu prapa? Po, mes vijes e flokut, të flokut edhe qafa, që kanë shumë të tila. Ato janë aknet e qafës. E qafës, po. Doktoresh, këto raste, a mund të shpëndajnë edhe inflamacion qoftë në sy apo vesh? Jo, jo. Rallë është, vetëm nëse është, do më tonë, zhvillohet atë sa ajet e kalon kufirin e këtën e folikujve, shpëndat, atë e kryot apces, karbunkull, ose... Po, atëre duhet natyrisht me veprun drejtim që ta mbrojmë organin që është ma afer. Po, më duke të keme edhe një fotografi, doktoresh. Ta shofim. Po, një skuqje. Po, një skuqje. E, kjo është akne rozaci. Kjo është një problem tjetër, që kryesisht shfaqet e moshat më të vjetra, vetëm dy rase unë i kom pas të fëmit, edhe është një problem kronik. Shërohet zgjat. Ripërsëritet, po duhet të mirë mbahet shumë. Është i lidhur edhe me tretje, edhe me stres, po edhe komponentat gjenetike. Po ka rase që s'kemi komponent gjenetike, kjo, do më thonë, njën akne të cilat pas gjithot, do më thonë, sa do e vogël të jetë aknja, pas gjithot të rheqja ja len skuqje për edhe. Skuqje, kështu që ne shkojmë një e trajtojmë aknën, edhe, do më thonë, atë pjesën që është me qelbë, e trajtojmë, do më thonë, edhe problemin e tretjes, e hullumtojmë, se ata e trajtojmë natyrisht gastroenterologu, bisedojmë me pacientin për mënyrën e të ushqyre, mënyrën e jetesis, se është shumë rëndësi, edhe pasaj kalojmë edhe në, do më thonë, edhe mirëmbajtje edhe trajtimin e skuqjes e cila mbetet. Por pasaj mund trajtohet? Po, skuqja trajtohet, sa ma njëre që fillon, po. Që duhet kemi kujdes, sepse mund të rikthehet? Po, jo, dëgjo, na e trajtojmë skuqen. Po, gjithë një themi, po, e qesojmë me preparate, po edhe me tretmane, laserike ose tretmane ma pak të agresive. Po, gjithë një themi që, do më thonë, procesi vazhdojnë, duhet ta mirë në bajë.
e edukojmë pacientin, domnule, në këto faza duhet ta veprosh kështu kështu. Në këto faza vepron me këto preparate. Domnule, kur ka ndonjë acarim, vjen tek ne edhe vazhdon. Edhe nëse e trajtojmë në mënyrë, domnule, të kënaqshme, atyre prapë sugjerojmë që ndoshta mas 2 viteve keme pas nevoj prapë për një tretmant skuqes, po ndërkohë me mirë mbajtje dhe tretjen pak natyrisht jetesën, një kontrol njërës e jetesës edhe ushqimi. Po, nëse zgaboj nuk kemi më fotografi, po ulemi doktoresh po, edhe po. Kisha dosh me sqaru prej qitha këtyre lloje të akneve që i përmendëm. A janë të gjitha, ndonjëra vetyre që shkakton shumë siklet, kruarje, temperatur, ose temperatur në atë aspektin e nxehtësis, po, që është e mundimshme edhe menaxhimi pastaj. Po, akne të rozacis, ajo po. Skuqja aty, është, do më thonë, jep siklet, jep nxehtësi, jep kruarje, edhe thjesht është shumë i pakançëm për pacientin, edhe trajtimi duhet bëhet edhe me laser ndonjëherë. Edhe gjatë shpjegimit pacientit na duhet detyrohet me kuptu që qëllimi jo nuk është domthon është nuk është vetë qëllimi estetik. Domthon t'ja hekim skuqen, po duhet të parandalojmë që ai zhvillim i skuqes mos i arritë syt. Sepse kur mbrinte syt atëre thjesht është aq e bezdisshme. Edhe ne kemi duhur të lidhur atyre të veprojnë të skuqja, me... po, për shkak se pa mundësis me vepru me laser në atë pjesë. Por, si çdo herë që e themi në emision, se cila smundje, qoftë edhe ajo më e lehta, më e thjeshta, nëse lajmërohemi herët tek doktori, edhe menaxhimi është më i lehtë, po. Më i lirë, më i shpejtë, domethënë çdo gjë është ka përparësinë vet, ku lajmërohemi dhe nuk presim hajt sot hajt nesër sepse po kalon. Se edhe aknet edhe çdo sëmundje tjetër e lëkurës din të zhvillohet shpejt nëse nuk e menaxhojmë si duhet ose nuk e trajtojmë në mënyrën se si e meriton lëkura, se e thashë ndritë, lëkura është organi më i madh që kemi dhe atë duhet ta ruajmë sepse është pasqyra e organizmit tonë. Po, edhe është pjesa e parë me cilën komunikon paraqitesh. Po, paraqitesh edhe është një pjesë që ta merr ose ta jep vetbesimin. Por edhe nëse e lëm krejt anash anën estetike, prapë është ka rëndësi edhe të bëjë edhe me shëndetin tonë, sepse mund të shkaktojmë edhe sëmundje tjera, siç e shpjegove se cilën radhë me radhë të këtyre. Pyetja e fundit sepse jemi në minutat e fundit doktoresh, nëse s'ka edhe shëndritin ai sen. Të gjitha, të gjitha këto llojet e akneve që i përmende, është njëra që po du se ka ardhur pyetje shumë, sidomos prej vajzave të reja, që nuk e patëm ne në fotografi dhe nuk e përmendëm, por që paraqitë vetëm gjatë ciklit menstrual. Po. Këto a janë shqetësuese, a duhet të trajtohen, a janë kalimtare, vinë çdo muaj, shkojnë çdo muaj? Këto akne natyrisht janë hormonale, janë, domethënë, nëse vinë gjatë ciklit, atyre duhet bëhet hulumtimi hormonal, nëse identifikohet, domethënë, kjo problemi hormonal, atyre domethënë duhet mjekohet. Mund të jenë edhe akne që kanë lidhje edhe me ovare policistike, mund të jenë akne që kanë të bëjnë edhe me rezistenca insulinës. Domethënë, këto janë provokus, cilët e duhet mu identifiku, edhe kur identifikohet provokusi, natyrisht që ndihma është më e madhe. E nëse, do më thonë, pacientet të në tonë, aqë se është veç një mdelen muj, dy mdelen muj, po gjitho muj, atyre mund, po shtohet edhe mund natyrisht të lojnë shenja, cikatrikse. Në këtë rast rekomandimi është përveç të dermatologut e ulumtohet edhe ana hormonale, të endokrinologu se ginekologu. Po, dermatologu e vlerëson për çka duhet hulumtohet edhe mandej nëse e gjenë, do më thonë, identifikon atyre natyrisht që orientohen të mjeku i duhet, ginekologu ose endokrinologu. Po, shëndre. Një pyetje edhe për fund, krejt është për maskat, edhe pse e patëm një pyetje rreth maskave të ziza. Mirë po, maskat të ndryshme kemi edhe në treg, të cilat shiten me përmbajtje të retinolit, kolagenit, aloe vera e këto gjana. A duhet specifikisht të dim tipin e lëkurës, apo thjesht të përdorim çfarë do lloj maske që na jepet në treg? Natyrisht është mirë të dihet tipi lëkurës, se unë kam shumë pacienta që thonë, e kam lëkurën e ndjeshme edhe të thatë. Edhe kur e ekzaminojmë,
Shife që lëkura nuk është e thatë, lëkura është e ndyshme, po që nuk është e mirë mbajtur, edhe ajo ka siel, do më mos mirë mbajtja, ka siel që në sipërfaqe ajo është e dehidruar. Po në të vërtit është po. Edhe nëse ti ajo konsideron që është lëkura e thatë, qëtë do më thonë produkte... Për lëkur të thatë. Po, për lëkur, është, po, e konsideron thatë, qëtë produkte të ndyshme, ajo përkecon ata. Po. Ose kemi rastis që kemi me sebori, në nënë ajo pjesë është e ndyshme, po ka zbëkth në të dhe skuqe, dhe ajo duhet të trajtohet ndryshe nga lëkura e ndyshme, nuk mund të trajtohet me preparate për lëkur të ndyshme. Në nënë prandaj mas pare vlerësimi, maskat e retinolit nuk preferohen, do më thonë, ato janë duhet jenë shumë nga profesionistit të përshdur. Sepse mund të adëmtojnë ose djegjen me një fjallë lëkurën dhe duhet kemi kujdes. Kretë kësona lojnë hapsir me tëftu prabë dhe me diskutu sepse lëkura është shumë organi madhe dhe komplekse dhe ka që ka trajtojmë. E kam një pytje që s'ka të bëj me aknet shumë, po që i premtova që do t'a bëj nga një shikue si familia jonë, që thot që ka shumë problem me herpes rrët buzës, herpasire dhe në faqe. A mund të trajtohen ose parandalohen? Po, pa tjetër. Pa tjetër, është një mënyre veçantë e trajtimit dhe edukimit të pacientit, i cili duhet të mësoj momentin kur, do më thonë, virusi po aktivizohet dhe po del në sipërfaqe. Sepse atë virus mund të adopsosh duke rrit imunitetin edhe duke goditur vetëm në momentin kur ajo është në dalje sipër. Pilon e ndjen një farë dalje. Jo kur veç del ose kur të rriqet brenda dhe flenë në ganglione. Pra po e identifikon, po e vren, ca e brenda disa orësh. Do më thonë mund të dalë, po, e kur e vrenë atë moment edhe e godit me preparatet e dur, aj virus dopsot edhe gjithë një delë ma i dopt edhe ma më rallë. Dhe fishtën, fillon me ushduk. Këtëresha Shkëndi, falimderit shumë për gjitha këshillat edhe kohën të uaj. Po, falimderit edhe ju për ftesën, ishte knaci të jom në emisionin e juj, si do mos ju që po shpëndani këtë, do më thonë, po bërë një edukim shëndetësor të populatës, dhe në këtë rast e kisha shfrytzu momentit që ti ngriz vedin e prinderve që aknet e moshës pubertetit duhet të trajtohen. Nuk duhet të lijen se jonë të moshës, sepse, do më thonë, i lëndonë shumë këtë nga aspekti emocional shumë fëmion dhe mund të trajtohen, do më thonë, të mundëson që ato të kalojnë palojnë shenja. Po. Faleminderit shumë, doktore. Kjo do të ishte shumë e mirë nëse prindrit do të vedisohen dhe vajzat e djemtë të cilët në moshën 10, 12, 14, kjo faza kur fillojnë të shfaqen aknet të ndryshme, qofshin ato edhe vetëm një që herpasire shfaqet, hiket. Andaj duhet të lajmërohemi te dermatologu dhe ta kontrollojmë. Ndërkohë unë paralajmëroj që prej javës së ardhshme i kemi disa këshilla me doktoreshën Shkëndi, që do të shkojmë bashkë me kameramanin Bujar Ameti dhe do t'i filmojmë që t'i sjellim për ju këshillat të cilat kanë bën pikërisht me lëkurën, të shkurta por të domosdoshme që ti dim edhe bashkë me tretmanin që e bën doktoresha Shkëndi në ordinancën e saj derma. Faleminderit shumë edhe një herë. Faleminderit shumë, doktoresh. Ne po vazhdojmë me rubrika tjera, e kemi alergologën doktoreshën Bart Selmanaj Bislimi me cilën do të flasim për një shqetësim shumë të madh. Për vete personalisht e pastaj edhe për të tjerët, alergjia e polenit është e para që na vjen bashkë me pranverën, kështu na lulëzon, por do të mësojmë shumë detaje të rëndësishme.